Zero euro veshje nga Temu, bëjmë tani një haul bashkë. Fillojmë. Fillojmë me produktin e parë, kam vendosur të testoj çantat. Nuk është vetëm një, kemi dy në këtë haul, por njërën shikojni pak në kafe. Ngjyra trendi në këto momente, edhe ja se si duket. Edhe një xhaketë për ta kombinuar me çantën. Thoni që s'kam bërë zgjedhje të mirë. E vendosim edhe kështu. I kombinojmë një bluzë poshtë. Ja edhe bluza me xhinse. Nuk mjafton një xhaketë, duhen dy xhaketa. Shikoni pak se sa bukur rri. Kur rri shumë në shtëpi, nuk mjaftojnë asnjëherë pizhamet, kështu që dy palë të reja. Kjo është pala parë, është e butë, e rehatshme edhe me dizenjon e vjeshtës. Hajdeni të pimë një çaj bashkë, kështu bukur me palën e dytë të pizhamave. Dy pellusha kur të bëhet pak më ftohtë, të dyja me rrip për gocat. Janë të vogla edhe nuk do zihen sepse kam marrë vetëm një si kjo për bebat dhe kjo. Nuk do rri vetëm në shtëpi, kështu që duhej edhe ky seti me ngjyrë bezh, të cilit i kam kombinuar edhe një çantë. Ja ku është edhe çanta, kështu duket, tani unë ika, por ju mos harroni, të gjitha këto produkte mund t'i përfitoni duke shkarkuar si përdorues të rinj aplikacionin e Temut dhe këtë kodin tim ta vendosni tek search bar dhe do t'ju shfaqet e gjithë lista me produktet që mora unë në këtë video dhe që patë deri tani. Sa bukur.